Në 8 vjetorin e marrëveshjes së Ohrit, debatet lidhur me procesin e realizimit të këtij dokumenti në praktik nuk kanë pushuar, ndërsa jo rallë faktorët caktuar politik në Maqedoni janë shprehur kundër kësaj marrëveshjeje. Marrëveshja mbështetet fort nga komuniteti ndërkombëtar dhe Partia Shqiptare Bashkimi Demokratik për Integrim, si dhe nga Partitë Maqedonase sa herë që vinë në pushtet. Marrëveshja e arritur me shumë mund më 13 gusht të vitit 2001 me ndërmjetësimin e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian i dha fund konfliktit disa muajsh midis kryengritësve shqiptar të cilët kërkonin të drejtat e barabarta dhe forcave qeveritare maqedonase. Marrëveshja duhej realizuar në tërsi që në vitin 2004. Edhe pse shumë çka është bërë, shqiptarët nga ana tjetër nuk janë të kënaqur, sidomos për sa i përket përdorimit të gjuhës shqipe në komunat ku ata nuk përbëjnë 20% dhe në komunikim me institucionet shtetërore. Realizimi i marrëveshjes së Ohrit nuk duhet të jetë obligim vetëm i një partie politike, as vetëm i një qeverie, por e gjithë atyre që mund të realizimin e saj. Partia Demokratike Shqiptare Opozitare Mendu Thaçit vlerëson se marrëveshja është e vdekur dhe ajo ka hartuar një marrëveshje tre për mënyrën e funksionimit të Maqedonisë, por ky dokument i Partisë Opozitare Shqiptare nuk ka hasur në mbështetjen as të komunitetit ndërkombëtar e as të partisë tjetër rivale shqiptare BDI-s. Komuniteti ndërkombëtar, përkatësisht Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian si garantues të marrëveshjes së Ohrit kërkojnë zbatimin e drejtë të kësaj marrëveshjeje. Para marrëveshjes, shqiptarët ishin të përfaqësuar me një shifër simbolike prej rreth 3% në institucionet shtetërore, ndërsa sot numri i tyre kalon 16% në administratën shtetërore. Në bazë të marrëveshjes së Ohrit, komunitetet jo maqedonase duhet të përfshihen në administratë sipas përqindjes që përbëjnë në vend. Shqiptarët, sipas statistikave zyrtare me regjistrimin e vitit 2002, përbëjnë 25.16% të popullatës së përgjithshme në Maqedoni. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian dhe OSBE-s në një komunikat përbashkët theksojnë arritjet pozitive që ka shënuar Maqedonia nga marrëveshja e Ohrit në aspektin e përmirësimit të marrëdhënieve ndërtnike. Ambasadorët kërkojnë zbatimin e plot, jo vetëm në letër, por me shpirt, siç janë shprehur në një komunikat të marrëveshjes së Ohrit, e cila është një mjet për sigurinë dhe qëndrueshmërinë politike të këtij vendi. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.